Antarët e forumit aeroportit të Gjirokastrës kanë kërkuar dhe njëherë nga qeveria shqiptare rivendosje në funksion të aerodromit 80 vjeçar, i cili sot ekziston vetëm fizikisht. Ata thonë se zona i plotëson të gjithë elementët teknik për t'u kthyer në një aeroport rajonal ndërkombëtar. Jemi në projekte të zhvillimit, edhe nga pozicioni gjeografik jemi shumë përshtatshëm për ta zhvilluar këtë aeroport. Aq më tepër edhe pozicioni gjeografik i mënyrës se si është ndërtuar, është studiuar nga inxhinierët që janë specialistë të kësaj pune, kanë këmëngulur që një nga mundësitë më të mira për të bërë një aeroport në jug do të ishte Gjirokastra. Është një aeroport tradicional i ngritur me kulla, me të gjitha mjetet dhe me shumë pak shpenzime ai mund të vihet në punë. Nuk mund të vinë vetëm me autobuza, se po tjetë e për autobuza dhe për autobuza nuk ka terminal. Kur i një autobuz nuk rri tjetri. I ndodhur në Trëkëndshin Gjirokastër Berat Butrind, investimi për ndërtimin e tij, sipas antarëve të forumit të aeroportit, do të përkthehej në zhvillim ekonomik të zonës.